Jam një djalë hasret, jam martu që një vit. Nana ime thot nuk po më dën nusën, çka më bë? Djalë hasret, je pash as zotit me bë sabër ndaj prindërve. Ku më? Ti po po nusë në asas po bë sabër. Do të bë sabër, nusë e ka ditë se merr burrë hasretit. Ajo do të më vet. Motrat, vajzat, të cilat e kanë kry çashtu që nuk dojnë me nejt me vjehri me kërkan, do të më thonë me vet. Ti zëtni që po më lypë muë, a ke vlazni tjerë? Unë hasret nuk ve. Për dhe të vlaj vogël zve, pse? Se ples zakon ishke me të vogli. Ja, ja, zve, one. Ka të zënë fillim, oj, fisë një ka lajnë gjëllet qoftë. Tërgo motër në fillim. Ta shë kjo marë, kjo të ka marë. Kjo shku në shpitina. Jënë hargju atakën, e që më të më të atë. Aja nuk është nanë e jutë, ja e viher. Nanë nuk ka, është viher. Mësë me ndatë që trajten si nanë. Edhe nëse trajten nga anë e jashtme, në shpirt nuk ka si nanë. Nuk të ka bi, nuk mund të rajten si nan. Edhe ti të kondërten, të sada që e respektan, të së mund të rajten atë si nan, anëpse edhe i me gojë thuaj nan. Pra të rësyn nuk kërkohet për i neve nga ona, shpirtit, me dashtë të ku dihëm, për kërkohet respekt, veç anë ti tash për hatër djallit. Dhe të me bësë sabër ti motër, për edhe nana dhe të me bësë sabër. Edhe nana dhe me bësë sabër. Ti të me folka pak edhe nanës, me thonoj nan. Mirë. Ti s'po më më s'ponu adoro nusen. E ka lëzëm ti mu, ta shqa që jesë më drit, na i nëna. Trega mu, a bërë me ditë, qka që jesë më drit. Po kjo nuk e bje jotja. Po që ka jetë nuk nga në që është dushtë i krejtë. Edhe nusës me fulla tanë, e nanës këtë tanë. Qa është djali mirë? Që ka thonë kësa habi i muaviju, me majtë qëtagën e në mesa. Kjo është me zërshme, asë në tanë, asë këtë tanë. Mundëm këtë tanë me kjesh, mundëm këtë tanë me kjesh, po, me mundu me afru mes të dyja. Zotë e lëtovë, të bëni sapë. Amin. Si e pagunë zotë, ati ko është në falë. Hoqë të të shumë reja dhe vjera po ankohën të ju. Po në të të kam një nënë dhe thot ajo thot i ka dy nuse, që po knaqët thot me to më shumë se me qikat e saj. Qëfar komenti kene? Knaqët me to se ka një qëllu insan. Pasha zotë me qëllu insan, shpirtin të knaqë. Pra të rësye, pasuria me e madhë, shka thonë pejgamberi alejhi salatu selam, është gruja mirë. E gruja mirë është e cila arrin me përfitu vjehrin. Arrin. Dhe të me pasë parasysh, hele parasë me shku kemi bën nuse. Shka thonë për para plesht, nuk kemi bën mërët, nuk bën carker, kosh atë. Ja, ja, ja. Te je veç nuse. Dhe bëha keni familje, je që të qesin të dera të ullin që atje krejtë. A i të me qatë pozit që tepin, që trajtojnë, e ti mundohë mja kryu vetë vetë një ambijen pastaj. Nëse keni psikologi, nëse keni men, edhe keni një maturie, një urtësi dhe një sabër, ti keme arrit, me nëzanë venë atë, më shumë, përsa qikat, e qasë shpi që i ka ndalë për ati fisi. Më shumë. Për atë arsye plet vihra, më shumë i dënëreja se qikin e vetë. Nëse marë pyjtje cila, nështë ta, e përja për përshikës, por për më interesu, për me hangon, për me pi, për shnet, e tjere, tjere, lafën e të mirë, të keqë ma shumë i ka më rejë, sa që ka më qikë. Pse? Sepse reja ka ditë me dhe përtu, por edhe vjera ka ditë me ofru rejat. Më qikëm, vladë jem, e jemi bërti të resë, me tranue, ja, vë në pare, mujnë e parë që jemi me tranu rejnë, nuk ka me sile ma në ku, në Por në nuk muna me bo arab kërkan da i kërkujnë, arab jenë të Allahot njerëzit. Nuk jeni nuse nuk arab e vjehrive. Vjehrit nuk guzën me trajtë nuse arab, të ka orëtën, a, këtu, dhe që thënë atë me bo? Jo, zda me bo me zërësën e shtenë, ja, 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 ja. Mësi bërtet ka dalë, nuk më në shtenë, letë mësile. Jo, ka shë zëtën, ja. Ka shkua e ko. Nuk ka imponim. Më në me të mirë. Je kërë në kona ka kaluja para 50 vjetë, jo. Gjona të ndruni për 10 vjetë, pi lufti këta ndrunë senet për 100%, e ju të pëmflet mu vitet e 70, 60, 50. Lihat mesele, së të falu me mentalitetin e sodit, së të fëmija jetë nuk të ngon, e të vjerë që është bërë të reja, va të edhi tranon, e akuzon me buke, me teshe, me ata, mësë me mujtë reja, me pas një dinarë në gjepë, bën mene, sa sho që ti ka familjen të nantë, ato veshën, dalin, shëtisin, e jo tja kur mësë me livrit, nuk mund përbalan, nuk mundet. Pra të rësijet dhe të me jetue, dhe të me jetue si në baskohes e rëthanave që janë.
ريا نو كاكا فارس بس كشير كاركتير ساي ندير ساي فتير ساي الله اش بربليفت ايمان ساي مفتو سواب بو تاش كورا فيشا سمير بسيكولوجيكي كورا كوبتان تي هذا هون ستسا كي فارس من كشير مو ونا تلاريتي كاباك تلاريدة مثلا بركذيليا درسا كورا كوبتان شي تيكي فارس سيثمي سيثم شو بكتو تو غمار دي بريا اشتا فاني شبريه كونيثو ديالي برشامبول pse se ti din që s'ka kush kanë, s'ka çfarë pa të kthyr. Po se ne thotë dikujt na kanë kuptuar se se ka obligim. Kur se ka obligim, ta të larit. Për ta vjerrët me kuptu vjerra, me shtin kry. Se reja vjen për djalin, nuk e për ty. A vjen për djal. Ça të mësh me nxjerr prej sajna? Lëmja ti. Shumë mirë. E po e gjet. Po pra. Me thonë Allah e trujtë reja, na fak paqe. E di që ti arë për burre, po Na është atë këndara hi se ka pak, kësë sëvap të zote, të në aksioneve, të të qyrë dikoshe, e që shto dhe të me thonë reja, e vjera res. E kanë dhe në është anë apleshtë pa habitum, e kanë dhe në është atë projmë që besa, për shalla në falë zote që i kem, edhe të me në buha Allah në borën tëne, që shto? Me ka lu një jetë, se jeta nuk e 100 vjetë, jeta nuk e 100 vjetë, jeta është të shkurë, do të me bësabër më mënua me përbije, të thë me gjuqë atje, E të tëmë në mja thotë dikujna, re se vjera, se burët e gruse, gjithë kje jetë, ka që shkur, ka që shpejt përshkan, edhe me tëthë, nuk kanë regula e punë. Hajde ta që kanë smundja, ta që kanë bela, ta që kanë runa zëtë, dërsa të skisen djetë të zotit. Edhe thë nuk qesh pesa të smesh asit vjerës, për dhe vjera thë smesh asit resë. Më mërë se marrë për zotit, marrë për njerëzit, të një Allahot.